Një prej përgjimeve të publikuara nga gazeta Bild është dhe ai mes Astrit Abdylajt dhe vëllajt të deputetit socialistë Shijakut Ilir Ndraxhi. Gjatë fushatës elektorale për zgjedhjet e vitit 2017, kam bërë fushatë me shtabin tim elektoral pas një ndikime me mbështetjen nga Avdylajt. Nuk kam patur asnjë kontakt me Astritin. Jam krenar për punën që kam bërë si shofer nga viti 1991 deri në vitin 1995, e më pas jam marrë me një biznes familjar, nisur nga baba im, që në vitin 1992. Ilir Ndraxhi thotë se u përfshi në politik pas kërkesave nga strukturat e partisë në Shijak e Durrës, kërkesat të cilat datojnë që për vitin 2013. Në 2017, thot ai, pranoi propozimin e strukturave të partisë dhe qytetarëve shijakas. Për mua është e pamundur dhe absurde të mendoj që kreu i Partisë Socialiste Edi Rama dhe i deleguari i PS-s për qarkun Durrës Vangjush Dako të ndikoheshin nga Astrita Vdyli apo persona të tjerë që unë të kandidoja për deputet duke u futur në listën e PS-s. Deputeti Ilir Ndraxhi jep këtë koment në lidhje me bisedën telefonike mes të vëllait dhe Astrita Vdylit. Biseda me vllajin tim ka ndodhur në kohën kur unë lakohesha si kandidat i mundshëm i PS-s në Shijak. Atë kohë po e mendoja realisht si të menaxhoja biznesin që kisha dhe angazhimin politik që më kërkoi të ndërmerra si kandidat për deputet. Atë kohë vllai im ka marrë telefonata jo vetëm nga Astriti, por edhe nga shumë të tjerë që mbështesin kandidimin tim për deputet. Gjatë fushatës elektorale që kanë zhvilluar në mënyrë absolute, nuk kam patur asnjë kontakt me Avdylajt. Në një kohë kur Partia Demokratike i kërkoi dorëheqjen pasi doli në një nga përgjimet me Astrit Avdylin, kandidati i Partisë Socialiste për Bashkin Shijak Elton Arbana thotë se përfshija në politik erdhi si një zgjedhje për ta bërë Shijakun një vend më të mirë. Ka ardhur koha që njerëzit të mos lodhen më me biseda boshe dhe përgjime baltosëse, por të shohin përpara drejtëndrës europiane. Askush nuk mund të manipulojë të vërtetën. Unë jam i përzgjedhur nga Partia Socialiste, a e dini pse? Sepse i dua dhe më duan të gjithë shijakasit. Sepse duke qenë prind, familjar, qytetar, veproj drejt ndaj vetes dhe tjetrit, jo thjesht për shkak të frikës së ligjit, por për shkak të zërit të ndërgjegjes, të cilit i bindem për të shkuar drejt të mirës me potencial të plot moral. Ky nuk është instinkti im i vetmbrojtjes, është vetëm një zë kumbues brenda vetes që më thot: nuk ka as tek më të mirë sesa një ndërgjegje e pastër. Dëgjojeni edhe ju këtë zë, nëse mundeni. Kryeministri i legjitim, i ardhur në pushtet me votat e blera nga Krimi, siç edhe konfirmuan përgjimet e fundit të gazetës Bild, jo vetëm nuk po e konsideron dorëheqjen, por është vënë në mbrojtje të Vangjush Dakos, duke arritur deri te kërcënimi publik i kujdo që nxjerr sekretin e bashkëpunimit me Krimin për blerjen e votave. Kryeministri i majorancës së Krimit të jepte më njëherë dorëheqjen, ai ndërseu lukuninë e budallëve të shfaqeshin se ishin të shqetësuar me demek nga se nuk është ruajtur sekreti shtetëror i hetimit. E keqja nuk largohet, e keqja luftohet.